Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah, Muhammad ibn Abdillah, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. O robër të Allahut, ja pra që si shenjë të rahmetit Allahut subhanahu wa taala, neve jemi gjallë sa dhe po jetojmë muajin e Ramazanit. Këtë mëshirë të madhe na i bëri Allahu subhanahu wa taala, atëherë neve duhet patjetër që ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë shansë që na i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Dhe shfrytëzimi muajit Ramazanit bëhet me ibadet. Dhe ibadeti ndërtohet në dije. Patjetër se neve duhet ta dimë se çka kanë bërë muslimanët e parë dhe t'i pasojmë ata. Se ato janë gjeneratat e arta që Allahu azza wa jalla i zgjodhi për ta shoqëruar krijesën më të mirë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Adhurimi i parë në robër të Allahut padyshim dhe nuk ka adhurim më të mirë në muajin e Ramazanit se sa agjerimi. Agjerimi është obligim dhe njeriu nuk ka mundësi mi afru Allahut azza wa jalla me një ibadet më të mirë se sa atë që Allah ja ka bërë obligativ. Dhe gjatë këtij muaji, ai i cili agjeron muajin e Ramazanit me sinqeritet dhe shpresë shpërblimi, Allahu i premton atij që do t'ia shlyjë dhe fal mëkatet e mëpara. Allah subhanahu wa taala përmes gjuhës profetit tij sallallahu alaihi wasallam na jep këtë lajm. I dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam thot: "Men sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai që agjeron muajin e Ramazanit me iman, bindje dhe shpresë shpërblimi, Allah do t'ia shlyjë atij gjunat e mëpara. Pika e dytë dhe vepra e dytë është falja e namazit gjatë netëve të Ramazanit dhe sidomos namazit teravive me xhamat, me imam në xhamia. Kjo është vepër madhështore dhe ai i cili e praktikon këtë vepër gjatë tan muajin e Ramazanit, domethënë gjatë tan muajin, pa ndërprer, natë për natë fal teravit, Allah azza wa jalla i premton që do t'ia shlyjë mëkatet. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Men qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai i cili falet gjatë çdo natë prej netëve të Ramazanit, gjatë Ramazanit, tërësisht falet me iman, me bindje dhe shpresë shpërblimi, Allah i premton atij që do t'ia shlyjë gjunat e mëpara. Dhe sidomos namazin i teravive me imam ka shpërblim të veçantë. Cili është ai shpërblim? Shpërblehet njeriu sikur mu pas fal tan natën. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Men qama ma'al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla." Ai cili falet me imam gjatë netëve të Ramazanit bëhet fjalë derisa imami ta kryen namazin, Allah e shpërblen dhe ja shkruan atij shpërblimin e namazit sikur të ishte falur ai njeri tër natën. Dhe këtë shpërblim nuk e merr personi i cili falet nga pak dhe ndalet, apo ik para se me mbaru imami. Këtë shpërblim e merr ai i cili falet fillim e mbarim dhe nuk ndërprehet derisa nuk ndërprehet nga namazi i imamit. Dhe muslimanët e parë i kushtojnë në rëndësi shumë namazit teravive me xhamat dhe u falnin gjatë ato. Transmetohet që Omeri radiallahu ta'ala anhu ka urdhruar Ubej ibn Ka'bin dhe Tamim ad-Dari që t'i udhëheqin njerëz gjatë netëve të Ramazanit dhe i ka urdhruar ata që t'i udhëheqin me 11 rekate. Dhe thot transmetuesi i hadithit, thot: "Dhe ne u falnim gjatë derisa lexuesi lexonte ka 100 ajete. Ka 100 ajete në rekat, më thonë rekatet e gjata. Dhe thot derisa nuk qëndronim më dot në kom dhe u mbartnim në për shtoga apo shkopi. U ndihmonim në përshtoga apo shkopi, çat që namazi ka qenë i gjatë. Dhe e mbaronim namazin pa agu, pak pa hiagimi. Thonë ku është shkurt, pa hiagimi. Kurse vepra e tretë robër të Allahut, të cilat njeriu duhet më u dediku gjatë këtij muaji, është leximi i shpeshtë i Kuranit, sepse muaji i Ramazanit është muaji i Kuranit. Allah azza wa jalla thot: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." Muaji i Ramazanit, muaji gjatë të cilit neve shpallëm Kuranin. Dhe këtë Kuran Allah azza wa jalla shpalli në Ramazan në një natë të bekuar. Allah thot: "Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah." Shpallëm ne këtë Kuran në një natë të bekuar, në natën e Kadrit. Dhe Gjibrili a.s. vinte te profeti s.a.s. çdo natë prej netëve të Ramazanit dhe ja përsëriste Kur'anin, përsëriste me të Kur'anin. Uthmani radiallahu ta'ala anhu transmetohet nga Uthmani që gjatë Ramazanit e ka mbaruar çdo natë Kur'anin. Çdo ditë, do të thonë një ditë ka bën hat me Kur'anin. Krejt, fund e kry. Dhe transmetohet nga Imam Shafi'i rahimahullah që gjatë muajit të Ramazanit 60 hatme i ka bën. Dhe thot transmetuesi sa e diën Shafiu te 60 i ka bën namaz. Të 60 i ka bën namaz, mes namazeve obligative
sunete, nafile, namazit natës e kështu me radhë. Nga veprat madhështore gjatë këtij muaji robër të Allahut është që njeriu të jetë i gjymert dhe të jetë dorëdhënës gjatë këtij muaji. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot Ibn Abbasi, në çdo kohë ishte njeriu më bujar dhe më i gjymert, mirë po aq më shumë ishte gjatë muajit Ramazanit, kur e takonte Xhibrilin dhe Xhibrili ja përsëriste Kur'anin. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam na mëson një formë të bamirësisë, të cilën nuk duhet me neglizhu muslimani gjatë muajit Ramazanit, është të dhënurit ushqim, të ushqyerit, me ushqyer agjëruesit. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam, men fattara saima kana lahu mithlu ajri ghayra annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a. Ai cili jep ushqim agjëruesit e ka shpërblimin e njëjtë si agjëruesi dhe nuk e pakson as pak kjo vepër shpërblimin e agjëruesit. Nuk e pakson as pak kjo vepër shpërblimin e agjëruesit. Dhe vepra e fundit, me të cilën njeriu duhet mi u ços këtij muaji dhe mu bë gati për këtë vepër, është pritja e fundit muajit Ramazan, nëse Allah subhanahu wa taala na i zgjat ymrin deri atëherë. Njeriu duhet mu bë gati që 10-shin e fundit Ramazanit, 10 net të fundit me bë vepra, mi shumë fishu vepra të adhurimit, dhe doan faljen e namazit, sejdët e kështu me radhë gjatë asaj pjese, sepse në atë pjesë gjendet nata e Kadrit, për të cilën Allah azza wa jalla thotë që është më e mirë se sa një muaj, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam na sugjeroi që neve ta hulumtojmë dhe ta kërkojmë atë natë, dhe tha taharrau lejletul qadr, dhe kërkoni lejletul qadrin fil ashri al-awakhir min Ramadan, në 10 net të fundit të muajit Ramazanit. Kështu pra robër të Allahut, kjo formë, apo me këtu formë njeriu i qaset muajit Ramazanit me adhurimin e Allahut, adhurim për të cilën Allah azza wa jalla na krijoi dhe mbi të cilën Allah azza wa jalla premton dhe ndërton rahmetin dhe mëshirën e robërve të tij. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Allahumma aslih shanana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn, waj'alna min ar-rashidin hudatan muhtadin ghayra dhalin wa la mudillin. Allahumma ij'alna min utaqaika min an-nar ya rabbal alamin. اللهم اجعلنا من أهل الفردوس الأعلى برحمتك وفضلك وكرمك وجودك يا ذا الجود والكرم. يا اللهم اجعلنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اصلح شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اهدي قلوبنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا يوم لقائك. اللهم لا تجعل غيرنا أسعد بما علمتنا منا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا حول لنا ولا قوة إلا بك. نحمدك على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.